Theret me thik një 46 vjeçare në qendër të Tiranës. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në orën 9:45 minuta në rrugën Tefta Tashko, kur një burr ka goditur me thik ish gruan e tij. Sipas dëshmitarve, gruaja ka ndëruar jetë pas plakëve të marra në pamundësi për të shkuar drejt spitalit ushtarak. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të ngjarjes duke identifikuar atë si Genci Raçani, 48 vjeç, me arsim të lartë lidhur dhe banues të Tiranës. Sipas dëshmitarve, 48 vjeçari pasi ka kryer aktin makabër, ka tentuar të largohet i qetë duke vendosur një kapele në kokë. Viktima shtetasja Albana Çerçani, 46 vjeç, ajo ka thirrur pendim gjatë momentit që ishte bashorti i saj është afruar, por për shkak të orës në ato momente nuk ka pasur shumë lëvizje. Menjëherë në ndjekjet e autorit janë vënë shërbimit e policisë, të cilët kanë bërë të mundur dhe arrestimin e tij 300 metra larg vendit të ngjarjes, pranë sheshit Avni Rustemi në Tiranë. Në momentin e kapjes autorit u gjet me vete dhe sekuestrua arma e dyshuar e krimit, e cila është një thikje për masave të mëdha me mbishkrimin Kolumbia. Mbi të rëndon akuza për vepër penale të vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare dhe mbajtjes pa leje të armëve të ftohta në mjedise publike. Prej 2 vjetësh shifti kishte nisur procedurën e divorcit pas 24 vitesh martesë, ndërkohë që kishin disa kohë që jetonin në Udine të Italisë. Mësohet se nga kjo lidhje martesore ata kishin dy vajza, 20 dhe 18 vjeç. Autori dyshohet ta ketë kryer krimin për motive xhelozie.